Tension dhe përplasje janë shënuar para ditën e sotme për para bashkisë së Durrësit. Shkak janë bërë vonesat në bonusin e strehimit dhe të qeras për rreth 100 familje të komunitetit Rom dhe qindra të tjera të pallateve të dëmtuara dhe të pariparuara pas tërmetit. Sipas këtyre familjarëve, këto vonesa i kanë krijuar probleme pasi pronarët po i nxjerrin nga banesat. Në këto kushte, zgjedhja vetme është rikthimi në banesat e dëmtuara, duke rrezikuar edhe jetën. Këta banor kanë kërkuar me ngulmje takime kryetare në bashkisë, ndërsa kanë tentuar të hynë me forcë në institucion. Të pranishëm kanë qenë dhe punonjës të rendit dhe autoambulanca, që ka acaruar më shumë situatën. Sipas familjarëve, ata e kanë të pamundur të përballojnë jetesën pasi nuk kanë të ardhura. Një vit s'më ka dhënë bonusi. Ju lutem zot, djali, ju lutemi. Djali e vetë marrni lekët. Po na va sinqerat. Nuk na është dhënë bonus, kemi 2 vjet. Pa bonus. Po paguajmë qyra nga 300.000 lekë, nga 400.000 lekë. Pronarë të shpive që jemi me qyra, po na zbojnë nga shpia, sepse s'kemi mundësi ekonomike që të përballojmë jetesën. Jemi të smur, jemi me pensione shumë të ulta. Ku është zgjidhja? Kemi erdhur disa herë në zonja kryetare dhe s'na kanë pranuar as të futemi brenda. Nuk na ka dhënë asnjë lloj zgjidhje. Unë jam banore në lagjen 13 rrotë kuqe me ish pronar një firmë gore quhet. Pallati është DS4. Po si puna ime ka dhe shumë banor të tjerë, ju mund të shikoni, jemi në piktallit. Nuk po kërkojmë asgjë, po kërkojmë vjetesë. Ku do i zgjim zgjidhjen? O zonj, unë jam në këtë moshë. Ku do vete frymën e fundit, ku do jap? Unë jam e smurë, po pres ditë a ditë. Si, të punosh me këtë dhe shtetit mos të mbështesë. Ndërko, pas një takimi të shvilluar me nënkryetarin e bashkisë, ju është premtuar se problematika do të marë zgjidhje. Jam rrugëve fare. Ki bashkia kam shku, më kanë thonë po, asi gjo nuk po bojnë. Edhe po më majnë me lafët mira. Nuk e di se si do merremi vesht, nuk e di se si, për te sa jonë është 0-0 fare, ne po vdesim rrugëve fare. Nuk kemi asi lëj shprese. Që fotot e mija janë, i din gjitha, që kanë shku në bashki, edhe jemi shumë keqë. Nuk o rrugullu, sa është DS4, që thojnë, thot bashkia që i ka dalë pronari. Pronar, ajo shpi nuk ka, sepse kura tërmeti, thanë që është me pronar. Mu më përpara, aty ku kam jetu, nuk më ka të simu asë njëri që dilë për jashta. Ra tërmeti i vunë që penin. U hoqë edhe bonusi krejtësisht. Kështu që unë jam të operetu, aqë keqë mos asë bënë vaki. Ta shi jem rrugëve fare. Unë dola nga spitali, e më tha doktori që shërife nuk përbëjt do të dalje, më tha se ti e për jashtë, më tha. Se buri u mërzit, tha hajde dalje, më tha doli s'mun. Ku do shkoshim, ku do myqim? Jeta jonë ka shku 0-0, jemi dhe pensionista. A mon si për e lajmë me qëra, për e lajmë nga pensioni, vetëm të majapin i copë shpi. Është gjinofi jërë të në të vujnë për jashta. Në përfundim, këto familje kanë paralajmëruar se do të përshkallëzojnë protestat nëse problematika nuk qenë zgjidhje brenda javës së ardhshme.